Zoti Alim, përshëndetje, ambasador në fakt duhet të them. Përshëndetje, faleminderit që jeni me ne sot. Përshëndetje për juve, për shikuesit e ju. Faleminderit për mundësinë. Faleminderit shumë. Ambasador, takimi që do të mbahet të hënën, theksi është në forcimin e bashkëpunimit mes vendeve të rajonit. Forcimi i bashkëpunimit ekonomik është një faktor shumë i rëndësishëm edhe për të pasur paqe në rajon, apo jo? Sigurisht, po. Po, këtë takim që organizohet me 22 janar, gjithësisht të hënën, është një takim shumë i rëndësishëm për arsye se do të marrin pjesë kryetari i Serbisë, kryeministri i Kosovës, kryeministri i Shqipërisë, kryetari i Këshillit Ministrave të Bosnës dhe Hercegovinës, kryeministri Malici, kryetari i Malit të Zi, e kështu me radhë. Në kontekst të kësaj dhe rëndësisë të këtij takimi, janë edhe personalitetet e huaja, siç është Gertjan Kopman, drejtori për qenjësi dhe zgjerim në Komisionin Evropian, si dhe ndim sekretari shtetëror për Evropë dhe Eurazi, James Bryan. Këta në një farforme japin rëndësi dhe e ngrisin këtë takim për arsye se në një farmonire do të bisedohet për një bashkëpunim shumë më të afërt në rajonin, ku në kuptim të parë kjo do të jetë takim ekonomik, po paralel gjithmonë edhe në takimet ekonomike, edhe në takimet politike, pa u prek ekonomia nuk mundet. Kështu që në këtë fazë parashive dikun rreth 6 miliardë të ndahen për Ballkanin Perëndimor, e në atë pjesë Maqedonia merr dikun me 800 milionë rreth 1 miliard. Kështu që për një shtet vogël si Maqedonia kjo ka peshë të madhe në zhvillimin e infrastrukturës, por në mënyrë direkte dhe indirekte edhe në ngritjen e ekonomisë Maqedonisë. E kuptoj. Po në fakt, për të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, se cila për tyre vendet të vogla janë. Do të thonë fillon që me Malin e Zi me diku 600.000 banor, edhe vendet e tjera 2 milion, 2 milion e gjysmë, 3 milion e gjysmë nuk është se kanë popullsi të madhe. Gjithë ky fond i Bashkimit Evropian janë goxha para që do të kishin një impakt real në këto vende apo jo? Gjithmonë në raport me popullsinë flas. Sigurisht se këto do të ndahen për bashkëpunimin e rajonit dhe hapjen e rrugëve të reja në autostrada, në tunelin, në Ekuru dhe e kështu me radhë, të cilat do t'ja mundësojnë komunikimin ekonomik rajonit në një formë më të mirë dhe më të afërt. E kuptoj. Ndërkohë, Maqedonia e Veriut do të mbajë zgjedhje këtë vit, janë zgjedhje shumë të rëndësishme sepse janë në të dyja nivelet presidenciale, parlamentare dhe pavarësisht nga konfigurimet politike, ajo që është, si më thon, kërkesa ose pritshmëria kryesore për Maqedoninë e Veriut është stabiliteti. Pra, a do të ruaj ky vend stabilitetin? A do të ruaj ecjen përpara në rrugën e integrimeve euroatlantike? Si e shihni ju situatën post-zgjedhore? A do të arrinë që të ruhen këto vija e kuqe përfshirë zbatimin e tre marrëveshjeve, që është Prespa, Ohri dhe marrëveshja për fshinjësi të mirë me Bullgarinë? Po, shumë rregull këto që i përmendim me radhë. Problemi është se nëse lejohet koha në mënyrë telegrafike të tregoj zgjedhjet parlamentare si janë zhvilluar në Maqedoni. Po edhe s'kemi shumë kohë, zoti Alim. Nuk kemi shumë kohë, nëse mundemi, nuk kemi dhe shumë kohë për të bërë... Në mënyrë telegrafike do t'a zbërthej, jo me analizat të tema. Në mënyrë telegrafike të them, problemi është në Maqedoni, nga vitet 90-a, deri tash, deri në zgjedhjet e fundit që ishin vitet 20-a, mendoj 20-20, partia maqedonase popullore në një farforme, gjithmoni ka fitu zgjedhjet Maqedoni. Kurse lidhja social-demokrate ka qenë ma për në shqiptare në një farforme edhe nuk ka pas. Me stilin e nacionalizmet në një farforme deri në zgjedhjet e fundit që kanë qenë Maqedoni, vëmëroje ka fitu zgjedhjet. Po në zgjedhjet e fundit që kanë qenë nuk ka pas. Gjërat e tila kanë kalu zgjedhjet në mënyrë qetë, mirë, pa u ngritë shembull problemet dhe mos pajtimet mes shqiptarëve dhe maqedonëve,
Kështu që ditëve të hundit edhe para kësaj kohë i përcjellim me rregull zhvillimet paraqitjet publike edhe të njënës te pala Maqedone mendoj, edhe njënë edhe tjetër. Kështu që ka një qetësi, ka një mirë kuptim pa ngritje tensioneve me ta luftë zgjedhje edhe pa parola nacionaliste. E kuptoj. Pra, nëse mund ta përmbledhim kështu, ambasador, sepse ju keni qenë ambasador në disa qeveri dhe e dini shumë mirë se si funksionon nga brenda. Pavarësisht se si do të ndërtohet qeveria e ardhshme, ajo që pritet është që Maqedonia të qëndrojë në rrugën euroatlantike, se kjo është çështja kryesore. Pastaj partitë ndryshojnë sigurisht ngjyrime të ndryshme. Pa tjetër në propagandë dhe në paraqitjet publike gjatë zgjedhjeve dhe para zgjedhjeve, ajo është punë tjetër, po nuk mund të ikë kushdo që të fitojë zgjedhjet, nuk mund të ikë asaj rrugë. Ajo është rrugë e sigurt dhe nuk mund ta mohojë askush. E kuptoj. Ambasador, ju falenderoj shumë që ishit me ne sot. Faleminderit shumë vërtet. Ju falenderoj juve për mundësinë, gjithë të mirat. Faleminderit shumë.